dhe përshëndetje gjithëve, për këtë herë një përshëndetje me dil. Kurse unë për momenti përshpej në fakultet, ku pra që do të kaloj me një film dhe do të nga tregojnë se si në fakt i vendosim në praktik të gjitha të gjërat të cilat i kemi mësuar dhe tani në teori dhe në gjithashtu më falë edhe për këtë gjithë, po, që më bëhë, trafiku shkupër. Po pra, tash po kthejnë në shpreh, mui me thonë që ke një eksperiencë mjaftë e mirë, me e pasë si ato teori që i kena mësu më herët, që ba të është në praktikë, duke fillu prej punëtorve të thjeshtë që ishin në distribuimin e mallin e deri tek top menaxherët të cilat qëndroni në përgjyrat e tyre, dhe gjithashtu duke i para dhe ato dhomat e mbledhë dhe gjithë shka tjetër, kështu që faleminderit. Ora është 5 në mbrëmje, dhe unë halës këmë hungur kur gjo, ama s'ka lidhje. Po të mirë, Leila, po të mirë. Kështu që njëherë u përshkemi hongër diqka, nështë do kompleksa, edhe të në e shofin qka bojna. Po, para se më shkemi hongër diqka, po i nëmaj njëherë momit me i bo sa përre, për shka që sot nga me bo pita. Veqa më nëshë më pru joknën, ama këshure tana ajo që kam prune. Ajo e pruni joknën komplet me veqë. Erina? Po? Ku po shkojna? Bërë në pore. Pse? Ndi babi tata. Ishtë më gati me dalë, por këtë herë për dalë me familje, dhe më thonë me mamin, me babin edhe me mozërin tem të vukëll që është që ty, halë aty po të tyrat, po të ashtë dhe pak po gjotë.
Ndoke që person të i kryta mos qëtet me pasi që kesh adhë mësafer mas gjitha tymve qëtet me. Për këtë qka këtash mo ma në fund për ju të regojse qka blejta sot. Mas pare i kam një por pantolona, ato janë kështu të lëkurës, të thishta, dreza. Pas kësaj i kam edhe një bluzë që më pëlqej shumë, për shkak se duke marrë parasysh se sa ftoftë më vjen normal, kjo është e troshëm edhe gjithashtu është edhe me fit, kjo që shumë mirë. Edhe në fund kam edhe diçka që normal u kon zgjidhja më të rëstan, po edhe më pëlqej shumë. Kjo kapel. Nështë edhe këtë nuk po do këtë shumë mirë për momentin, po kur ta vishim me roba, do më dhëmë, veçanërisht me atë bluzën që ka e blejta, do ke shumë bukur. Dhe me ka që mbarë në video për sot, kështu që shihemi në video tjera.